Tu ia fut cop, po mi... Kjo po më bënë mu me menu tjetër gjëtësh. Po nuk du mu me diskutu mu ma kërë gjëtë. Jo, ka frikë se le, ka frikë se ka i gjëtë tjetër. Jo, nuk e ka frikë dhe kërë. Tani, për momentin nuk du mu me diskutu, ka që nuk ka frikë. Po personalisht. Po është normale. Nuk du mu ta diskutu. Jo, si që dakord me analizë natyra. Them që se di. Po se si edhe si kur të thamë ty, që më bon presion, që atë ram ty. Se ma men. Që të ram ty. Që se ndoshtë atë kam bërë presion? Që se ndoshtë atë kam bërë presion? Na, nuk më ke bo. Duke të reguar që atë bësh, kam që nga në kjo nështë. Jo, nuk ke. Në e sa në tani me ndaj fëtoj. No, duhet ti, nuk po të bëjmë e të majtano në tani. Atere kalim të tema. Presion është aji për shemë që ka bo Franci. Unë qaj dha për ty dhe për cunin tim, një person që se kam gjo, e njo 10 dit, edhe më borë, bëndë një skena që unë duhet i majtano në sajt, aji është presion. Unë e kam thënë, pas taj ka qenë gjoja ime me të burë. Nga në jote nuk është presion, është nëse normale që nga i që ti mendon që është partneri të bësh pyrë, të t'vinë pyrë në mend që pasaj ti i shpre me pasion se shruaj e tipin të kështë dhe kërkes si që unë do t'kem lirim të a i që mendoj që është në mua t'kem atë lirimet kërku duk te, du me shumë këshu ose duk shu kuptan që po them? Kështu që nuk është presion është si ti smush ose pëse s'po e bën këtë mendoj unë dhe që mundim edhe t'u e afut këtë se po dalë mund të t'jem t'u e afut këtë se di nuk kam nuk di ma asë që por që a për jo Po, tani, a e thot shumë bërë, të ty përqet për të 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 të